Vendimi i gjykatës kushtetuese për komisionet hetimore parlamentare u kthye në objekt debatesh mes kryetarit Ervin Saljani dhe nënkryetarit Toni Gogu në komisionin që po heton ndërhyrjet e pretenduara në sistemin Teams. Në kushtet e sotme, eri thash nuk ka asnjë kuptim më që të paktën mbledhjet me dy herë të mbyllura dhe proces verbale të mos bardhen dhe të mos bëhen publike. Ka një trup të përcaktuar qartë që e merë në shqyrtim vendimin e gjykatës kushtetuese, po ju e merëni dhe e lexoni atë si që do juve qefi dhe përpiqeni të bëni politik me vendimin e gjykatës kushtetuese, besoj që janë nga ato anomalitë që ne i kemi dëshmuar në çdo mbledhje. Ky debat u agravua edhe më tej pasi batutat kryetarit Saljani. Duket që me vështirësit, sikur ishte në proces lindje, jo sikur ishte duke folë për vendimin e gjykatës. Të falenderoj që ti zgjodhe atë lloj dhimbje për të përshkruar dhimbjen që undjeva, por në respekt të zonjave, kolegeve tona, po edhe të nënës tuaj që uroj mos t'i kenë shkuar kot dhimbjet e lindjes, do t'ishte mirë që asaj t'i referoheshe me shumë respekt edhe me shumë nëse do t'i referoheshe. Socialistja Blerina Gjulameti kërkoj një ndjes publike për atë që farëtha kretari komisionit. Jo, politiki po, mbledhja vazhdon me pa asnjë problem, dhe të kërcejmë për pjetë të bëjtë që tunë. Kështu si që po qojnë e këtu nesër nga qytetarët të qojnë edhe më shumë. Ska lidhe kjo.